Problemi është domethënës i energjisë për kësamilin turistik, nuk është i ri për pushtetin vendor dhe as për atë qendror. Vetë krye komunari Besnik Abedini thotë se një investim për 1 milion dollarësh në maj të 2013-s për linjen 20 kV supozoi që do t'ia zgjidhte çështjen me energjinë e dobët kësamilit, por sot, një vit më pas, vijon të mbetet problem aktual. Duke patur parasysh edhe fluksin e madh që ka në sezonin turistik kësamili, prapë ky investim akoma nuk i përgjigjet konkretisht çdo qytetari të kësamilit, çdo shtëpi, çdo banesë të kësamilit. Për arsye se pjesa e parë e investimit që u bë para 23 qershore, që ishte vetëm sjellja ose prurja e linjë 20 kV nga në stacioni në Isarandës në Ksamil, kurse pjesa tjetër që është më eficiente dhe që është më e prekshme për komunitetin është shpërndarja në çdo familje e këtij burimi. Kjo nuk ka ndodhur. Për Abedinin çështja nuk duhet lënë për zgjidhje të momentit, duke u sajuar vetëm sa për sezonin turistik, por duhet marr parasysh pasi Ksamili është një qytet që çdo vit më shumë pret dhe përcjell me mira turist. Ata që të merret dy kabina shtesë në ndim të dy lagjeve më kryesore më të popullora gjatë sezonit. Por këto dy kabina duhet shoqëruar me një sjellje të re rreth katër kabina të tjera dhe të bëhet shpërndarja në mënyrë të barabartë që mos ketë probleme në asnjë lagje të kësaj. Po thuaj se ky domosdoshmë shpërndarja brendshme kushton ajsa edhe sjellja, domethënë linja që u bën nga Saranda në Ksamil. Kryetari i komunës së Ksamilit thotë se vetë çezit që ka premtuar marrjen e masave, por pa bërë dot asgjë më shumë për problemin e mungesës së furnizimit me energji, është në dieni edhe qeveria.